Ditës së festës, ju bashkuan edhe komunat e Drenasit e ajo e Skënderajt. Në këtë fundit, u mbajtë edhe një seancë veçantë në asamblen komunale, kurse kryetari i saj, Bekim Jashari, bëri thirrje që sfidat me cilat përballet vendi të tej kalohen duke qenë të bashkuar. Për nder të 12 vjetorit të pavarësisë, komuna e Skënderajt organizoi aktivitete të ndryshme. Kryetarët e Skënderajt dhe Drenasit bën homazhe në memorialin Adem Jashari në Prekaz. Në kuadër të këtyre organizimeve, kuvendi komunal i Skënderajt mbajti seancë solemne. Bekim Jashari, i cili është edhe biri heroit Hamz Jashari, ndër tjerash, tha se Kosova 12 vjet pas pavarësisë po përballet me sfida të mëdha, të cilat mund të tejkalohen duke qenë të bashkuar. Tani duhet të punojmë bashkarisht për te dallimeve tona ideologjike, politike e konceptuale në zhvillimin e vendit. Qytetarët e komunës së Skënderajt thanë se ndihen me fat që përjetuan shpalljen e pavarësisë së Kosovës. Prej Skënderbeu tek ne, dita historike kjo për ne është për ai që e din. Por ka edhe nga ata që mendojnë se përfaqësuesit e institucioneve nuk kanë bërë atë sa duhet për vendin. Aspektin e ndërtimit janë 12 vjet mbrapa, 20 vjet mbrapa, se do më për rrëp më lakt 20 vjet mbrapa. Gjithashtu drejtoria e kulturës së komunës së Skënderajt ka organizuar një program kulturor në sheshin Adem Jashari.